Puna për ndërtimin e molës pranë urës së vjetrit Bunës po vijojnë me ritme të kënaqshme. Aktualisht po punohet për ndërtimin e mureve të saj, ndërsa një investim të tillë po e vlerësojnë edhe qytetarët. Ky investim është i mirë, sidomosdoshëm, shumë mirë si bëhet. Ne çka kemi parë në projekt, po zbatuar shumë bukur. Po normal sa punë e mirë. Normal dihet e punë, çdo gjë për të mirë bëhet. Investimet dihet se janë të mira për një qytet, sjellin zhvillimin, sjellin turizmin. Në lidhe me punime që po realizon inxhinieri këtij kantieri Elvedin Hyseni dha me shumë detaje. Në momentin jemi në fazën e ndërtimit të mureve të molës, mureve betonit të armuarme. Faza tjetër do jetë vendosja e platformës aluminit, e cila është formë galixhan, lëviz me nivelin e ujit. Kemi pas sa fërsi faktikisht sepse këtu ka një vizje të nivelit të ujit pa pritur na vërsit shkarkimeve që ka nga malet kur ka rreshtje shumë të shiut. Po për momentin jemi mirë edhe po ecim me ritme të shpejta, domethënë. Pjesë e rikualifikimit të molës është dhe rikonstruksioni i ujësjellësit të zogajve. Financuesi i këtij projekti është qeveria shqiptare, ndërsa po zbatohet nga fondi shqiptar i zhvillimit. Ky investim që ka vlerën rreth 1.2 milion eurove pritet të ndikojë në zhvillimin e turizmit në Shkodër.